Për herë të parë, Tirana mirëpriti Kongresin Botëror të Ligjit, një aktivitet ndërkombëtar i organizuar nga organizatat botërore e juristëve në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë. Në fokus të diskutimeve ishte forcimi i shtetit të së drejtës dhe sfidat që lidhen me garantimin e drejtësisë dhe institucioneve të pavarura. Në fjalën e tij, kryeministri Edi Rama deklaroi se majoranca socialiste do të vazhdojë të mbështesë reformën në drejtësi pavarësisht kostove politike apo pasojave që ajo mund të sjellë. Prandaj unë jam besimplot që ky proces do të shkojë përpara ashtu siç duhet, me të gjitha dhimbjet dhe me të gjitha kostot e veta, ashtu sikundër jam më i vendosur se asnjëherë së bashku me shumicën qeverisëse që të mos lejojmë të cënohet ajo çka është projektuar dhe të mos lejojmë të lëkundet ajo çka është ndërtuar. Rama theksoi se reforma në drejtësi mbetet një garanci për të ardhmen europiane të Shqipërisë dhe një proces i domosdoshëm për forcimin e shtetit ligjor. Krijimi i një sistemi që e bën pastaj të pamundur arbitraritetin, i cili edhe sot që flasim është i kudondodhur në sistemin ton shtetëror, përfshirë edhe sistemin e drejtësisë dhe e bën të pamundur krijimin e niveleve të ndryshme në raport me kërkesën e ligjit. Kryeministri pranoi se garantimi i drejtësisë mbetet ende një sfidë për vendin, por nënvizoi se institucionet e reja të drejtësisë duhet të mbështeten për të konsoliduar pavarësinë dhe besimin publik. Kongresi Botëror i Ligjit solli në Tiranë përfaqësues të drejtësisë, jurist dhe ekspert ndërkombëtar duke kthyer Shqipërinë në qendër të diskutimeve mbi shtetin e së drejtës dhe reformat demokratike.